Siç e shihni është krejtësisht e bllokuar. Nuk ka pas pikë shkarkimi qytetit në kolektorin kryesor. Ne kemi hap 2 kilometra të kolektorin kryesor, kemi ardhur deri këtu. Sot po punojmë në zhbllokimin e kësaj. Gjendja jo vetëm nga ana e higjienës edhe e bllokimit, edhe gjithashtu krejtësisht e papranueshme. Nuk mundet shohësh një skenë të tillë në një qytet si Shkodra, që ka bllokuar prej vitesh e vitesh kolektorin kryesor të. Kjo është shkaku i përmbytjeve, shkaku i pavastërtisë, shkaku i gjithë problematikës. Shpresoj shumë me hapjen e kësaj të kemi çlirinë të ujrave dhe përmirësim të dukshëm të menaxhimit të përmbytjeve gjatë dimrit për ujrat e shiut.